të dyja palët këtu sot dhe nesër dhe gjatë gjithë kohës do përpiqem që ky proces të shkojë në interesin e palëve politike. Kjo është e vërteta dhe kështu duhet të jetë, se pastaj përfaqësimin e qytetarëve ne do ta kemi nëpërmjet qeverisjes, programeve dhe agendave zhvillimore dhe tonave. Por nga ana tjetër, kur themi në interes të qytetarëve, besojmë fort që duhet të jetë në interesin e përfaqësimit politik të tyre dhe pastaj vijon kështu. Thonë kjo, pa tjetër që këtu në këtë tryez së paku të opozitës, unë e di që ka njohës shumë të mirë të kodit. Dhe kjo na bën akoma më shpresdhënës që do të ketë një lloj produkti. Po pa dyshim ne e dim gjithashtu që kodi ka pak gjëra për të ndryshuar realisht, sepse për kodin jemi, keni qënë në tryeza të ndryshme. Ka diçka thelpsore tek sistemi që duhet diskutuar dhe kjo është politike, por nga ana tjetër ne e dim që problemi me zgjedhjet nuk fillon dhe nuk mbaron te kodi, është një pjesës e problemit zgjedhor. Dhe për këtë arsye është arsyeja vetme për cilën e gjeta me vend të marr fjalën këtu, për të drejtuar shqiptarëve në kuptimin dhe pritshmërinë e këtij komisioni. Ky komision do bëj gjithçka, është e mundur, por një nga gjërat që e ka gjithashtu sfidë të madhe është fakti të kufizoj qeverinë në përdorimin e administratës, mjeteve dhe gjithçka e tjetër që ndoshta nuk kanë të gjitha të bëjnë me kodin, por kanë të bëjnë me influencën e atyre që janë në pushtet dhe që kanë mjete infrastrukturore dhe jo vetëm për të ndërhyrë në procesin zgjedhor. Si i tillë, unë nuk e di se sa do të mundemi, unë shpresoj shumë që ta shtrim po ashtu përtej kodit produktin e këtij komisioni në mënyrë që këtu të mendojmë mbi palët në kuptimin që gjithmonë do të jemi një palë në opozit dhe një palë në pozit. Dhe kushdo kur është në opozit do dojë të drejtat edhe rregullat e lojës dhe kushdo kur është në pozit, pa dyshim është natyra e pushtetit që do të tentojë të shfrytëzojë mjetet që ka në. Dhe thënë këtë dua të jem sopraparis në këtë sens, por besoj që ne do të bëjmë edhe pjesën e rëndësishme politike të mbrojtjes së këtyre interesave që pastaj na çojnë te qytetarët.